Këngëtari i njohur bën surprizën e bukur në mes të emisionit dhe sqaron një herë mirë të vërtetën. Donaldi i dedikon këngë Beatrixës. Mbrojnën e sotme në Goca dhe Gra ka që njëftuar këngëtari Tiri Gjoqe për të surprizuar me një performancë Rita Petron në ditlinjen e saj. Por sigurisht që nuk mund t'i shpëton të asnjë pyetje nga moderatorat. Fatma ka pyetur Tirin për projektin e tij më të ri, Lam të mirë, i cili u aludua se ishte një dedikim i Donaldit kundrejt Beatrixës. Por Tiri ka hedhur poshtë këtë gjë, duke treguar se ajo këngë i dedikohet pikërisht ishte dashurës së tij. Madje ka thënë se ky projekt kishte rreth 3 vite që ishte përgatitur, ndonëse tani më ai ka vendosur ta publikojë.